Ideja për aplikacionin Mama's Feelings Tracker lindi nga vetë përvoja ime personale si nën. Pas lindjes, si çdo nën edhe unë, përjetova shumë ndjenja të ndryshme gjatë ditës, lumturi, gëzime, lodhje, migarkesë e shumë të tjera. Dhe shpeshherë ndjenjat e negative i kam mbajtur edhe të fshehura në vete, nga frika mos gjykohem, të dukem e fortë, të rri e fortë para fëmijës, para familjes, e kështu me radhë, dhe më mungonte një hapësirë ku unë mund të shprehem lirshëm për çfarë ndjej dhe të gjej mbështetje. Dhe mendova se nëse unë ndjehem kështu, ka dhe shumë nëna nëpër botë që ndjehen njësoj. Dhe vendosa që aftësitë mia teknike t'i shfaq dhe të krijoj një hapësirë për të gjithë komunitetin e nënave. Aplikacioni është një mbështetje e madhe emocionale dhe mendore për të gjithë nënat nëpër botë. Mundesh të shprehesh lirshëm pa pasur gjykimet e jashtme, ke mbështetje të ndryshme si sugjerime praktike, ke ushtrime mendore, ke artikuj që janë shkruar nga profesionistë amerikanë, vullnetarisht nga ato, ka analiza grafikore të cilat ti mundesh gjatë një jave me pas se çfarë ka qenë shkaktari i ndjenjave që ti ke përjetuar gjatë një jave, dhe të mundesh të kuptosh veten, të njohësh veten dhe si ta shmangësh mos ndjehesh më në këtë mënyrë. Aplikacioni shkarkohet falas në App Store dhe Google Play Store, po ashtu falas është edhe pjesa bazike dhe më e rëndësishme e aplikacionit, që është regjistrimi i ndjenjave dhe emocioneve, si dhe marrja mbrapsht e sugjerimeve. Shumë nëna më janë paraqitur dhe më kanë thënë që për herë të parë janë ndjerë sikur askush nuk po i gjykon se si ndjehen në të vërtetë. Kanë qenë shumë të lira në atë çka shprehin dhe kanë gjetur një mbështetje jashtëzakonisht të madhe, të cilat edhe ju ka lehtësuar ditën.